Takimi sekret me Metën para një jave. Basha zbulon për herë të parë çfarë ndodhi. Kryedemokrati Lulzim Basha ka treguar për herë të parë mbrëmjen e sotme se çfarë ka biseduar me presidentin Meta në takimin sekret të një jave më parë. Në një lidhje telefonike nga Gjermania për një studio televizive, Basha shprehur se takimi nuk ishte as pak misterios, por thjesht së bashku me Metën kishin shkëmbyer pikpamjet e tyre për situatën politike në të cilën ndodhet vendi. Po ka qenë një takim ditën e martë të javës kaluar. Ka zgjatur rreth 35 minuta dhe ka qenë një takim ku kam parashtruar pikpamjet e mia për modelin politik ku ndodhet vendi. Kam shkëmbyer disa pikpamje me presidentin dhe nuk ishte asgjë misterioze. Kemi biseduar për një kohë shumë të gjatë, ka thënë Lulzim Basha.